Rektori i Universitetit Shtetëror të Tetovës, profesor dr. Vullnet Ahmeti, gjatë fundjavës e kaluar bashkë me prorektorin për bashkëpunim ndërkombëtar profesor dr. Arber Çeliku, që ndroi në Luginën e Valbonës, në tropoj të Republikës së Shqipërisë, ku mori pjesë në ceremoninë e organizuar me rastin e dhënjes së titullit qytetar nderi. Rektori të Universitetit të Tiranës, profesor dr. Dhori Kule, i akorduar nga Këshilli i Komunës Margegaj. Në këtë manifestim merrnin pjesë edhe figurat e shuara nga jeta akademike, shoqërore dhe shkencore nga mbar hapësirat shqiptare. Me këtë rast, duke përshëndetur të pranishmit, rektori i UŠT-s Ahmeti falenderoi rektorin Dhori Kule dhe Universitetin e Tiranës për ndihmën e pakursyer që kanë dhënë për Universitetin Shtetëror të Tetovës, që prej themelimit të tij. Ndjehem i privilegjuar dhe krenar që gjendem sot në tropojen heroike, në tropojen e Tahir Sinanit, në tropojen e shumë djemve të mëdhenj që kanë dhënë kontributin e tyre për ngritjen e institucioneve arsimore në gjitha trevat shqiptare. I nderuari profesor dr. Dhori Kule, rektor i Universitetit të Tiranës, Universiteti Shtetëror i Tetovës, do të jetë mirënjohës për jetë të jetëve juve, stafit tuaj dhe Universitetit të Tiranës për kontributin tuaj që keni dhënë për ngritjen e një institucioni të arsimit të lartë shqip në Republikën e Maqedonisë, që sot ky universitet në xhirin e tij ka një numër prej 15.600 studentësh, studime të dispersuara, fakultete dhe programe studimore në të gjitha trevat shqiptare, nga Kumanova e deri në Struk, gjithashtu edhe në kryeqytetin e Maqedonisë Shkup. Përzemërsisht profesorit Dhori Kule i falenderohem për kontributin e dhënë me gjithë profesorët dhe dekanat e Universitetit të Tiranës, që sot Universiteti i Tetovës është ngritur në piedestalin më të lartë të pjesës lindore të trevave tona. UŠT-ja përjetësisht do të jetë mirënjohës. Ju uroj shëndet juve dhe familjes tuaj, ka deklaruar Ahmeti.